Politika shqiptare i ka zbardhur dosjet e sigurimit të shtetit në mënyrë selektive me qëllim për t'i përdorur ishudhëjësit në shumë raste bashkëpunëtor të tyre si viktima. Një fakt të tillë pohon ekskluzivisht për një report dhe shqiptarja.com, drejtori i arkivës së shtetit, Gjet Ndoj, pak ditë pas marrjes së detyrës. Mos hapja dosjeve është ka qenë një moment ose një argument shumë i fortë. Është kjo pra që politika dhe qarqet politike që kanë qeverisur vendin, politikanët më të fuqishmit e këtij vendi nuk kanë dashur që të zbardhin. Me qëllim që me viktima, me ata që sunduan në kohën e komunizmit dhe bashkëpunuan për të ushtruar diktatura, sot këta politikanë të kohës tonë ti përdorin si viktima. Gjatë intervistës ekskluzive, kreu i arkivës së shtetit pohon se kanë humbur disa dosje të marra në dorëzim nga ish drejtoresha Nevila Nika, ndërsa disa të tjera u mungojnë disa flet mjaft të rëndësishme. Në punën që është bërë, ka disa bështetje që janë shqetësuese, dhe unë nuk i muloj dot. Për shembull, këtu mungojnë dosje, të cilat janë të rëndësishme dhe janë marrë me emrin e saj në ngarkim dhe mungojnë te arkivi. Janë 4 dosje, janë të rëndësishme, ashtu si kundër, ka një dosje të një kleriku të shquar, siç ka qenë Pal Dodaj. Dosja e cilës është tërhequr nga Nevila Nika me firmën e saj dhe i mungojnë flet të ditarit të tij në një pasuri e cila nuk duhet preket. Është një nga pasuritë më të mëdha, është pasuri më e madhe e arkivit të shtetit në kuptimin afatgjatë të fjalës, është më e rëndësishme se thesari i shtetit. Mëtej, drejtori i përgjithshëm i arkivave ka premtuar se arkivat e shtetit do të jenë më të aksesueshme pas ankesave të mjaft historianëve që ato janë mbyllur për publikun, ndërsa premtoi se do të bëjë gjithçka për të përmirësuar punën dhe vendosjen e arkivave në dobi të shtetit për zbardhjen e mjaft dilemave historike.